disa krime nga shkrimtari Dhimitër Nica. Vitet që ikin. Çdo vit që ikën më lë kujtime, e më duket si një fund maratone. Zërat mallt më zgjojnë ndërime, e zbresin nga shekujt si krisma jehone. Vitet që ikin më lën edhe plag, ku shoh përpara, më mungojnë njerëz. Midis tyre dhe nëna me baban, dy ikona të patrethshme nga brezi në brez. Vitet që ikën më bën më të bukur, dhe nga doma kanë shtuar pasurin. Mendjen dhe kokën më shumë as bardhën, mendimin e poqën, e rritën poezin, fisni këruan burin e më rritën fjallën. Po të pres me pranverën. Kushta mbushi me ndjen val, cilin trill t'i digjove, ato puthje zjarë mal, si durove, i harove, rinim bashk natë e dit, në çdo orë të pandar, zilina kishin dhe perëndit, për ty sot ndjej shumë mal. Më ke thënë se do të vish, unë po presi e marë, si gjahtari do të zëprit, mali shumë ka marë. Po të pres me kratë hapur dhe kur jam në gjumë, kratë e din që ti do të vish, ndaj hapen më shumë. Po të pres këtë pranverë, në mes lulesh arom shumë, lulja më e bukur e ploterë, jeti shpirt që qelë pa fund. Eja shpirt më bëjtë lumtur, eja ti bashk me erën, po të pres me dalëndyshet, po të pres me pranverën. Krimi tjetër, gjyqin do e bëjnë perëndit. Zemrat kanë ftoht, po dridhen, kanë zënë rreth e qark ngric. Dhimbja ka prekur qiellin, lart po lotojnë edhe perëndit. Ka javë që lotët po kripin kokat, po kripin kudo dhe çatit. Në tomor po digjen rret, një lloj po ndizen edhe në olimp. Po qajnë zotat për çorbën e gatuar, era e shpërnda në galaktik. Zemrat po dridhen si purtekat, nga do frik edhe frik. E morëm të pastër planetin, e përzjem me cmira i ezit. Tashmë, ham frutat e koron tërmetit, nga do frik e vetëm frik. Do gjenden të gjithë shkaktarët, do përcaktohet mirë dhe çdo ezit. Gjyqin nuk do e bëjnë tashmë njerëzit, gjyqi do bëhet në tomor e olimpë.